Ka një val sulme është paravënje ndaj Albin Kurtit prej qarqeve mediatike pranë Edi Ramës, edhe pse tash pra natyrisht edhe paragjykuese këto sulme ekstreme kanë edhe një sens tashmë. Njeriu për të sulmuar në Kosovë është pikërisht ai që po vjen natyrshëm në pushtet në zgjedhjet e 14 shkurtit. Tendencë kjo e vërtetuar edhe nga sondazhet apo edhe zgjedhjet test të podujeves mbi të gjitha, nga fryma e përgjithshme e krijuar, çdo lëvizje e kreut të vetvendosjes, fjalë, takim publik apo edhe shkrimi i tij do të jetë pjesë e një vale sulmesh. Kjo është edhe taktika e mjaft qarqeve për të drequr vëmendjen paravënje të kryeministrit të ri, se kush janë ato zëra mediatik që ngrem pesh. Taktike një orë kjo e që quhet karrem gjobvënje. Gjithsesi logjika që Albin Kurti tashmë të jetë politikani i cili do të vëzhgohet, monitorohet dhe natyrisht kritikohet, është gjëja më normale në botë. Dialektika e zhvillimeve politike edhe nga gafat e rënda të paraardhësve të Albinit e kanë bërë kreun e vetvendosjes, si njeriu më me shumë pushtet në vend. Nëse konfirmohet tendenca e sondazheve, Albini do të shënojë një revolucion politik, duke u bërë edhe më i votuar se Ibrahim Rugova. Kjo fal edhe logjikës së një aleance politike mjaft të rëndësishme me grupin politik me bazë rugoviste të Vjosa Osmanit. E natyrisht që kritikat për Albinin do të duhet të nisin që tani pa e marr pushtetin në mënyrë që ta nxisin e ta ndalojnë sa më shumë që të bëj gabime. Vetvendosja pritet të çmohet masivisht në zgjedhje, jo se ka supermena, a njerëz me 8 doktoratura të marra nga kioska të arsimit të lartë që kanë prodhuar fajdexhin të pushtetit. Sa për ato që thonë që Albini nuk do të zgjas, duket më shumë një sens freudian nga që mendojnë të kundërtën, por kjo pak rëndësi ka se cili mban përgjegjësitë vetë. Fakti është që Albini ka nisë me ushqëllu me gur, e kjo është real politika që do të rikonfiguroj totalisht skenën shqiptare. Ndaj dhe janë me nerva ata që nxisin këto sulme, por proceset nuk i kthejnë dot mbrapsht. Pas bllokimit të njohjes së Kosovës nga Serbia nëpërmjet ndikimit të prishjes së marrëdhënieve mes Trump dhe Merkel, Moska po përgatitet për një qasje tjetër që të shtyjë sa më shumë mos avancimin e njohjes së Kosovës, qasje e cila shkon deri në përplasje të armatosur. Portali i Kremlinit Sputnik ka disa kohë që po bën të ditur në vija të trasha, por edhe në detaje, një strategji që duket se përbën një plan të ri të Moskës, një plan që është edhe pjesë e logjikës që Vučić po ndërmerr në turin e tij parizien me presidentin francez Emmanuel Macron. Dushan Prorokovic, drejtuesi i OFF-ja për politikën e jashtme që financohet nga Rusia, ka qenë aktiv në televizionin Sputnik, i cili është kthyer në një tribunë lançimit të planit të ri të Moskës. Po çfarë parashikon ky plan? Nuk ka ndonjë gjë shumë të komplikuar, ngjan me atë që në fakt është praktikuar në Bosnjë, ta mbaj Kosovën si një territor pengi NATO-s dhe i perëndimit deri kur ky i fundit, të ndaloj fondet pambarim për të paguar ushtarët dhe logjistikën e trupave të KFOR-it. Dushan Prorokovic thekson në Sputnik se Kosova realisht nuk është më pjesë e Serbisë de facto, por de jure ai nuk është një vend antar i OKB-s, ndaj këtu do të synoj Moska. E këtu Rusia dhe Kina do të vijojnë të bllokojnë njohjen e Kosovës në OKB dhe organizata ndërkombëtare, duke lodhur edhe më shumë shbane bën që ka investuar dhe vijon të harxhoj fonde dhe energji në Kosovë. Prandaj sipas tij po tentohet ashtu quajtura njohje reciproke, pra që Serbia të njohë Kosovën e Moska do ta pengoj ta bëj këtë, siç bëri me Zoran Gjingjis që u vrap pikërisht se kishte planifikuar njohjen e Kosovës. Lëvizja e vetvendosjes denoncon shkeljet e rënda të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për procesin zgjedhor të 14 shkurtit. Antari i lëvizjes vetvendosje në KQZ, Sami Kurteshi, denoncon se prej ditës së sotme s'ka dhënë afati i verifikimit të listave të votuesve nga diaspora, dhe me shkeljen e këtij afati KQZ ka kryer një vepër të rëndë. Nuk kanë mundur të ballafaqohen me numrin e madh të aplikuesve. Vonesat për publikimin e listave përfundimtare janë evidente. Votuesit jashtë vendit ende nuk e dinë se kush është certifikuar e kush jo. Verifikimi ka mbetur në mes të rrugës. Votuesit që jetojnë jashtë vendit janë me të drejtë shqetësuar me këtë shkelje, ka shtuar ai. Sipas Kurteshit, këto tejkalime të afateve konfirmojnë se KQZ ka kaluar në rrafshin e kryerjes së veprave penale. Besnik Bislimi nga Lëvizja Vetvendosje ka publikuar një sondazh të realizuar në komunat e Vushtrisë dhe të Mitrovicës. Nëse zgjedhjet do të mbaheshin tani, Lëvizjen Vetvendosje do ta votonin 62.5% e qytetarëve në Vushtri, ndërsa në Mitrovicë do ta votonin 57.9% e tyre. Në Vushtri LDK merr vetëm 11.2% të votave dhe në Mitrovicë 7.2%. Në rezultatet e këtij sondazhi Bislimi gjen edhe arsyet pse LDK vendosi të prish bashkëqeverisjen me Lëvizjen Vetvendosje në komunën e Vushtrisë. Presidentja në detyrë e Kosovës Vjosa Osmani ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryetarin e kuvendit të Izraelit Yariv Levin. Osmani e ka falendëruar për vendimin e shtetit të tij për ta njohur shtetin e Kosovës, duke besuar se hapja e këtij kapitulli të ri do të jetë mundësi e mirë për intensifikimin e marrëdhënieve në shumë sfera. Osmani beson se shteti i Kosovës me njohjen nga Izraeli e ka forcuar edhe më tej pozicionin ndërkombëtar. Në cilësinë e kryetares kuvendit të Kosovës, Osmani ka potencuar rëndësinë e fillimit të bashkëpunimit ndërparlamentar, ndërsa kryetari i kuvendit të Izraelit e ftoi presidentin Osmani për një vizitë në Izrael në një kohë përshtatshme për të dyja palët. Pas rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike Kosovë-Izrael ka reaguar Bashkimi Evropian. Bëhet shpreh keqardhje për vendimin e Kosovës që të hap ambasadën e saj në Jeruzalem, qytet të cilin BE e konsideron me status të pazgjidhur. Në përgjithësi është gjithmonë e mirëseardhur kur partnerët tanë të jashtëm normalizojnë raportet mes tyre, por kur është fjala e hapjes së ambasadës në Jeruzalem, ky është një vendim për keqardhje i Kosovës sepse e largon Kosovën nga qendrimet e BE për statusin e Jeruzalemit. Të gjitha ambasadat e vendeve anëtare të BE dhe delegacioni i BE janë në Tel Aviv, dhe kjo është në përputhje me rezolutën e Kombeve të Bashkuara dhe vendimet e
Këshillit të BE-s. Statusi i Jeruzalemit si kryeqytetit të dyja shteteve është qëndrimi i BE-s i cili nuk ka ndryshuar, thuhet në reagimin e Brukselit, pa kënaqësinë për rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike Kosovë-Izrael. E shprehu edhe Turqia. Zotimi në fjalë i Kosovës është në shkelje të ligjit ndërkombëtar, veçanërisht me rezolutat e OKB-s. Kjo nuk do të shërbejë kauzës palestineze dhe rrezikon vizionin për zgjidhje dy shtetërore, u tha në deklaratën e saj. Ish kongresmeni amerikan Elliot Engel ka uruar Kosovën dhe Izraelin për marrëveshjen e nënshkruar për rivendosjen e marrëdhënieve të plota diplomatike. Engel thotë se është një ditë e madhe për të dyja vendet. Radio Europa e Lirë ka realizuar një anketë se cili është mendimi i qytetarëve të Kosovës dhe Serbisë për procesin e dialogut mes dy vendeve. Kështu, në favor të dialogut, në Kosovë janë 68% e qytetarëve, ndërsa në Serbi 51%. 73% e qytetarëve serb nuk besojnë se në një të ardhme të afërt dyja vende do të kenë marrëdhënie normale, ndërsa në Kosovë janë më besues, pasi vetëm 42% e kanë dhënë një përgjigje të tillë. Ajo që bie në sy është se shumë pak qytetarë të dyja vendeve kanë dieni në përmbajtjen e procesit të dialogut, ndërsa shumica e tyre si në Kosovë dhe në Serbi mendojnë se procesi nuk ka transparencë. Shumica e qytetarëve nga të dyja vendet nuk shohin asnjë përfitim personal nga dialogu, ndërsa vetëm 9% e qytetarëve të Kosovës mbështesin asociacionin e komunave me shumicë serbe. Shumica e serbëve nuk besojnë se në Ballkan mund të ketë paqe mes tyre dhe shqiptarëve, ndërsa nga Kosova e besojnë më shumë këtë. Kosova mbetet në të njëjtat shifra edhe në bilancin e sotëm ditor të pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 3 viktima dhe 245 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 60745, 1506 viktima, 52810 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 6429 raste. Antoni Monin është përforcimi më i ri i Llapit, qendërmbrojtësi francez ka firmosur një kontratë 2-vjeçare me klubin nga Podujeva. Ndeshja e parë e 24-vjeçarit me ekipin e ditë të ri do të jetë më datë 10 Shkurt kundër Ballkanit, ndeshje e vlefshme për Kupën e Kosovës.